Në përmjet një ceremonie në qytetin e Durrësit u përkutua 20 nëntori vitit 1923, data që sjell në kujtesë të rinjt patriot, të cilët u internuan në kampet e përqendrimit naziz gjatë luftës së dytë botërore. Kryetaria e emëruar e Bashkisë së Durrësit, deputet, drejtues institucionesh në nivel vendor dhe familjarë të rënve në luftë, u bën bashkë në memorialin simbol për të përkutuar të rinjt që me sakrificën e tyre dhanë një mesazh të rëndësishëm atë të luftës për liri. Ne kujtojmë me respekt të thellë ngjarjet dhe protagonistët që e shkruan atë histori të lavdishme të luftës nacionale shqiptare, duke reflektuar për lirinë, verat e saj, në jetën që bëjmë, shoqërinë ku jetojmë, botën që po ndërtojmë. Edhe Lezhë përkutoi 77 vjetorin e çlirimit nga pushtuesit nazifashist, veteran, pasardhës të familjeve të dëshmorëve dhe përfaqësuesi institucioneve vendosën kurora me lule dhe bën homazhe pranvarrezave të dëshmorëve. Një ditë që ne ja kemi për borx atyre që sakrifikuan gjithçka për të ditë që ne jetojmë, një sakrificë sublime, cilin ne nuk harrojmë kurrë. Në aktivitetin e organizuar nga Bashkia e Lezhës mungonin përfaqësuesit opozitës.